Deputetja Kryemadhi do duhet të sqaroj se çfarë janë këto para, çfarë janë këto llogari offshore, përse nuk janë deklaruar ato në ILDKP si shuma dhe llogari bankare nga ku janë marrë para. A ka patur ajo biznese me rusët? A ka marrë dividend? Nëse po, çfarë kërkonin rusët nga Monika Kryemadhi në këmbim të rublave? E kërkonin si deputete apo si bashkëshorten e ish-presidentit? Në të dyja rastet, implikimi i një politikane e shqiptare në skemat e errta të financimeve ruse është një goditje e rëndë ndaj demokracisë, ndërkohë që zonja Kryemadhi refuzon sqarimet, organet e drejtësisë do duhet të hetojnë për të gjitha veprimet në këtë rast, që nga mos deklarimi e deri te dyshimet e adresuara nga mediat për pastrim parash të fshehje të pasurisë.